Gjykata e posaçme vendosi të refuzojë kërkesën e SPAK për të dërguar në gjykim ish-kryetarin e gjykatës kushtetuese Bashkim Dedja. Pasi u përjashtua nga sistemi me një vendim të shkallës së dytë të vettingut, Dedja u hetua për akuzën e fshehjes dhe mosdeklarimit të pasurisë. Këtë të martë, pas disa seancash shqyrtimi paraprak të kërkesës për gjykim, gjyqtari Arjon Bani vendosi të rikthej dosjen në duart e SPAK. Gjykata vlerësoi se hetimi nuk ishte i plot, se duhet të kryhej një akt i ri ekspertimi dhe përpyetjen e disa personave. Po sipas gjykatës, disa nga aktet ishin bërë të papërdorshme. Vet Dedja përmes avokatit Baftjarusi i qëndroi kërkesës për pushim të akuzës ose për plotësim të hetimit. Kemi bërë një hetim jo të rregullt, edhe hetimi sigurisht që nuk kishte shumë të dhëna që lidhur me të ardhurat edhe me vërtetimin e ligjshëm të këtyre të ardhurave, madje mund të themi që edhe ato që ishin dorëzuar në veting, pra deklaratat e vetingut dhe shumë dokumentacion mungonin në fashikun e hetimit dhe ndosjen e gjyqtarit hetimit para prak. Bindja jonë është e tillë që shkon tek pushimi i akuzës pasi nuk ka element që të vërtetojnë akuzën lidhur me fshehjen e pasurisë apo deklarimin e pasaktë. Për kryerjen e veprimeve shtesë hetimore, gjykata i dha kohë prokurorisë deri në 30 nëntor. Gati një muaj më parë, në SPAK u rikthye për plotësim të hetimit edhe dosja ndaj Fatos Lulos, ish antarit të kushtetueses, i akuzuar por për fshehje dhe mosdeklarim të pasurisë. Prej disa muajsh, SPAK ka nën hetim 10 ish antar të kushtetueses së gjykatës së lartë të shkarkuar nga vetingu, pasi dyshohet se kanë pasuri të pajustifikuara. Deri më tani, gjykata ka sekuestruar një apartament të Bashkim Dedjes, një dyqan të Fatos Lulos, si edhe pjesën takuese të ish gjyqtarit të lartë Shkëlzen Selimi, në një karburant në Vlorë, në gati 3000 m2 trual dhe një apartament.